Mu kish lak pijama dhe i ka. Qka u po, bu? Me kalzu. Sigur ato me atë shqipkën që është e nule, që ato me I qërë të psia në për tokë edhe nisin. Tong, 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 tong. Shpesh e kam edhe ato ëndër që e shoh veten cullak në për punë kështu. Ej, nuk je normal, pa Ja, be, fakti. Që du. Move your body, everybody. Move your body, I'm gonna everybody. Move your body, move. Fa konge e thjeshtë koma edhe pa të dhejza. Qa të kujton që ke, man? Përshëndetje, Smari. Çfarë kohe, çfarë tripa, çka diçka muzika gjithë të lidh diçka me Me shumë kujtime, man. qelë më ka lidhë që kështu. Ej, nuk je normal, pa shumë. Ja, be, fakti. Që duar. Për me kja, për me kje. Po, Ai ta të vëzë, jo, veç po ta caki kështu. Ah. Që i përmene shumë qelësat, man. Mo ti s'kom shkru diçka për me të vetë. Hë. A din telefon në i pyetje në i sen. Sot e kom pas një pyetje, man. Pse shumë qelësa? Që ka po ma lidh emnin shumë qelësa për Se mu dush mshef, man. Po dush me gjetë shumë qelësat, që e mujt me qelë derën, Cillën dhe, të ka bigjikit. që ki fitue. Qa ki fitu? Ta është e sulës. Nëse ma fëmina konë, me, të është mëse i fillit. Po pse shumë qelësa, man? Pse gazonjerk? Qka më gazonjerka për ti? Jo, kesh më sanin. Kesh, që ku së ndëruar i kena dyn publikët. Pse gazonjerk? Se plosi njeri kejtë. Se pse s'ma, po ta Kesh, qi kesh, gazonjerk? kesh me zota një këta thonë u knaqën. Qa është? E që kjo pyetja tjetër, ma, pse gazonjerk? Po, s'pe di be man, pse po të impresionon ka shumë që kjo? Se, A unë e pejte, be të kalzu drejt me një si llaf e kum një, a mo dy qysh? Po në pimetit e kom, met, se si këtë shka me gazonjerk, edhe se se kuptoj që tash, që ke gazonjerk, ka man. Ti be ma, kur t'ja merë shinoti dikujna, ose shkoq, më e Si ti pitbull jam. bash je man, Si pitbull. asi piranje je, ati. A, tash ti, pse mi thonë gazonjerk, man, unë se nuk e di çfarë shka është, qysh, gaz, ma lidhet me diçka me gaz, apo të qysh, jepi gaz, o i laz. Po për para, po për mas, të një kthes një banes. Oh. E që të në ato pyetjet e rona, ma pse i kena lënë ndo emra që i kena lënë? Po jo be, sot dy qysh më rëndë men, man, pse shumë qelca be? A din, jo, shumë be i përdorum do fjallë që janë ekstrem të thjeshta dy qysh, lo, pa gramatik, pa Pse kurrgjë. vulkanize? A... Po. Po nejse është man profesion. Po vulkanizer, çka të din? Jo, është fjalë internacionale. Me Po. vulkanizu, po. Ah, Që përdoret gjithë për mendoj që goma. vullkane, apo qysh. Po man, what? Qështu është? Ai ki. Tash s'është të mron mendjen e tjetër emra më. Pa më maj, ai Bastria, tu e pas në lokal për vulkanizer. Që i karot fikt. Kofën dhe vulkanizerin që ti. Veç edhe që e kam mungu. E kanë që maqinat, po si përdor ke. Kuku. E, qa ke të thonë? Po, do fjallë ma që kur ti analizojsh, që kanë një farë gramatike, ana i thojna shumë senet pa... A i të kuptu që du me thonë? Jo ndo fjallë që i kena në shprehunit, që kogja tingllojnë me gramatik, ama e kena dyqysh, na ka hi A pa e di. keramik për shembull a pllak i thonë? S'pe di. Çka u pyetje edhe një herë? A i thonë, a tash me gramatikë, a i bie me thonë pllak a keramik? Ja, me gramatik i vjen. Laminat. A Jo, një ditë pllak, bëj ama. qysh jeti. Nxëre, nxëre. Ka i të non laminat, man. Jo vinyl. Jo, ma më me që të shka, po futja. Nëse, fort, fort. Apo shumë qetë, po thonë, po. Po. A po unë t'vjen atë mena i fjallë, unë ma që... Po mendoj që shumë qelsa, në me vjen që dush me lyp shumë qelsa për me mujt me fitue. Ja, ma, s'ka. Tash e shkruajnë eksperta në komente dhe të kallzojnë pse i kanë shumë qelsa. Po be ma se këta po muj me Google rat ato sene, edhe kanë Po, njerë dhe. pja fusin edhe si kanë edhe këta gabim. Po, dhe. Gabim pi kanë se unë tani pi Google rati. Kundër Po, e tani po, po dal mirë. Po hajde dil këtu. Dil që të vëllonën një kash, ama sa saturës let atë. Laga, laga. Laga, laga. Hej, Hoj. që be man që? Jepja ti, pare qorë. E, edhe një pyetje tjetër e kam. Po. E shkoj se më. Kur ta heksh telefonin? Po, po. Kur ta heksh? Hier ist das erste deutsche Fernsehen mit der Tagesschau. Die Tagesschau. E, qa principi të punës ki man ti? Kur ta kish një punë. Po. Edhe ti tash ti bën me analizu atë i ka senet e Se më të një shumë. një lepër. E, edhe një punë kur i ka do sene të shtira dhe do sene të lehta. Po. Me çka janë nisman? A me të shtirat, a me Me të lehta? trona gjithë. Pse? Se e, kom qef me i katë golin e ronë për me njerë. Ja, be man. Unë, dikush, për shembull, pi poshtë shkon të nalt, unë kom qef pi naltit e poshtë me ronë. Daj minus. Dajmë, dajmë po dollën kom llogaritë. Se e hi gole, edhe i ma energjetik në fillim. A po kuptoj qysh? Mhm. Nëse shtyn ka fundi tani ti edhe i lodh ka fundi plus edhe ki tash ti punën më të madhe që atëherë. Ose më të ronë që atëherë. Po nashta dej të nxesh me mama ja nis me let. E tani ka fundi je i Por një nxehur. ma si man që e plasi motorin me Ah, ti me Po, po, Që të ma ki po si sharët e druve. Ah, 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 ah. Ja ku nisë mi shtramu do atë njerëz fort. Ah, po, man. Besnik besi mos ha. O, kloshori karit. Po ka përcjell që ka sa tan ditë më. O man, aty me atë leda për mas gushën këtu. Besnik besi mos ha. Se o kloshari karit. Se gjinja. A sa i vjen era në rësirë dhe vjen koqe, man. Fenomenal. Bile kur ta krysh bota si livore. A thu, man, edhe kjo ta kry ka pa të videot, i kry në rësirë i pickon. Jo, kështu, po i pickon, edhe i përka po që Po dhe që e kom principin e punës. më. Në troja ka një man. Pse? Ja dim vlerën asaj tjetërës. Lara moja. Ja, une, jo, po ti kështu mirë e ki, edhe unë ka njerë ja bëj ashtu, ama e, në varet pe disponimit. Po. Ka njerë ma fort me nis lehtë e tani, kur të nxehesh, qi. Amo kur ta dini me që është një punë e bege e madhe, se në ronë në fund e lu, kom qef me edhe me hek gojë me na çaton. Se e heka se uff, s'mani mo. Tash tek ne vish ma lehtë. Tash është më lehtë. Po dhe si që thojnë, me ja nis sefte me qima gjugë vesh të para që kanë. Ti e ke thonë që do? Pse po më le lopë? Ma për manë se një me tash ti, edhe ti po punon, mu ma ngull mu gjithë, kjo s'është Jo, vëllai, s'po munoj, me Edhe është të munu që kësë man. Për Edhe një, tash një me, që të sene, edhe ku, ku, ku e vrejnë që të munojnë? Në ondra, man. Opa. Ja ku nisa vetëm pa ondra. Çfarë? O man, a para më në shumë të po, edhe këta këtë kisha harru që fenomen. E vish kujton një për ata që kanë harru që shukor ondra herën e kaluar që ki kacu. Që më kazu futbol ju. Që ki fitu Champions League. Champions Edhe keni festu me një vend ku nuk të zike. Miniatur. Me një gazonier të ka shtit atë. Që ma për që ki pa ondër. Tu mos e këta Në Londra ku po gazonier ke marrë. Tu mos e A që gazonier. sot më përcjell që ka gazonier. E ka fitu Champions League njeri. E kom fitu Champions League. E ka festu me një vend ku s'ko vend. Nëse Tu man. plas. Tash ti kom edhe Dolëm pe aty, ondra par dyshi. Jo man, amo çfarë ondra e shef një herë. Amo jo atë si ondra man që i shef çdo herë. Si për shembull, a na si që thosh me të ngollë, si më shiti, si shef. Ja, për Për shembull një që e dyta të ra për një objekt ose të ra në tokë. E treta man e kam, ose shpesh e kam edhe atë ëndër që e shoh vetën cullak në për punë kështu. Pa tesha. Në për punë. Po, ose në për Ke harru mu vesha. Po, që ka- Edhe Të i vrejnë ma vonë. Po, edhe, as kja që të qenë, po është, e shë kjametin e, o, nonën që në mësu, Qa ndodhi, more? Po, edhe që si tim, që shvdole për cullak, o, hajvan, edhe, tu kjametu, man. A, dhe në man pas na po njerë. Edhe Këtë të pas na kundrën e katërt, man, që shpesh e shoh, tu udhim publik, man. Atë bash kështu, qa që pas në autosalon të BMW-a, man, e kështë pas në vend kjerës, një, për se tipe, man. Edhe ku du me kon kjerë, që kone WC aty. A unë, sti që ahina që dhe unë kape muti, man. Edhe tu udhi që shtu, ato me sepse në të më këshyrën, unë të... Gati, Tani thom, e me pse me pullina që marrë pak, a dhe qysh. A i ki pas gjithmonë qëtu? A të ka, që ke me dhime? Që ke me dhime që një 4-5 vjeç. 4-5 vjetë? Po, shpesh e shoh që Tash mos po thu që një 4-5 muj. Je që një 4-5 vjeç që të shoh shpesh që tonë, që dhina në publik, man. Interesant, man, vëlloj, se Thash mos t'kam i për podcastit që kja të të vol veç Na, motë dhime. A mo, që tonë shumë është fenomen që kjo shumë, e di që janë ngushtuna, e be në shpollin që me fshi bëthën që tash të, e që si sene. Ta haretin që me Po, marrë. sa e si që që E ti, man, ti, ti tash ti, e, ondrat e tua, pi shfrenon, ku po vjen të unë? Përjetimet e mia, përjetimet e mia pi shfrenojnë nondrat e mia, nondrat e mia pi shfrenojnë këtu në podcast. Jo, jo, Pse? qa lype ma herët? A tha, a është vetë e lirë? Po, Qa bu, ne? u dhiva. Po te, ti ondër po Amo she, jo publik, man. te BMW-ja po nëzëjesh në çaje, po vjen po dhihesh te unë. Unë, edhe, edhe një shkë problemi që, se ti isha, tash që, a është ma mut muti jam, a që e BMW 5 i ri që aty. Mos ke çike. A shtaqja. Shtaqin e ri më duket e kanë ndresh pak me krahasim me Edhe tjerë. mua tu më duk, kërgja tash u bu halo ma katror, halo ma kuti u bu halo ma qibrit, ama Ma seksi për. Dy pak ma, Ma mirë për. Pak ma mirë. Pa. Ja, po. I thash, besnik besë mos sa më. Klosho. E ki gjujt, e ki gjujt. Ti ti po. E vëlloj që unë e mirë jam. Ti ti po çka Qa drama. vëlloj me sen, hiq shtype A sena. ki naj tema, naj tema. Ej. O, e kom pas një tema, po hiq s'mu kujtoj ka bërë. Një, një pyetje E kom. rëndësishme, po. Ku vrehen ma sipas teje Kom ra men. objektet e vjetra? Ku vrejnë objektet e vjetra? Sidomos që janë që të muj me, me vit ndërtimi është 50 deri në 70. Ku? Në çka e vrehen? Ja, ma ku në Kosova këtu? E, në Gjermani. fal. Ama edhe në Kosovë, se që 50-70 ka sidomos vende publike ku janë konë. Vende publike? Ve, e, objekte publike si komuna ose kështu. Vrehen cilat janë viteve 50-ta 70-ta, deri në 70-ta. E, ja, nuk e di. O man, janë konë me një objekt që të vjetër, që u, u konë një farë fakte që aty që kom thonë, hevi në që të vreqe që kjo objekt është i vjetër, man. Afër aty ku pshurësh, man, asë i pisuara, i shko shpozorja që aty. Farkari, po ti s'ma nimove pak. Tu do është KVC-ja unë mshtima që aty, kisha gjetë diçka. Se, vetë, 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 pak mos të mundohesh që këtë cigare, a ke pas në për lifta, man. Po, ma në lift, ku po, Po, a ke pas në për koridora, man. Se, Gjithkun, man. vene, se që kona si banesat më, çdo çështë e ke pas ka një shpozore të vogël. Gjithë. Që aty vret, man, që viteve 50-70 aty më ruaj. Farë qili. Po, kerët me man, para më kam pas shpozore këtu ne. Qare? Edhe kerët me man punoj kështu Mercedes. A, asi me të cilna. S'kam- Që ti kanë dalë safe ato. e, a tu hec e, gjirimi? Po. E, Që tu vretën. Faleminderit për mirë kuptim. tjetër? Tjetër. Veç që kjo veç. Jo, jo, ti, ti e ki listën e gatë. Ah, po mirë e kime. Veç pak. Pa, autosalon të udhin. Check. Ai, ai ti grupi ondra, ma? Objektet e vjetra që vrejnë. Check. A ke me WC? E po man. Një sen, a e ke kështu lojë man Bayern e Parisi? Po, ba, loja baja forta. A dhe ra me Realin ka pas fort. A? Edhe me Realin. Ja, ma që jo, kur. Ja Bayern që ma Bayern është të ma thy. Shumë. S'jam hiç fan si Bayernit, bash hiç. Asone, ama si vjet, Si vjet janë të ma thy. qëre man, kejto të funksionu, kompania, kompania, Kompani? Një në kompani. Okej. ky kompani, Po. ky man leqe, s'di që o të bo me qatë ekip, e para, po edhe e dyta man, A ki vrejt në publik pa në qysh po jipet? Shumë ben nën qim është. Kur mëson e zen gosht, gjithë ta jep një përgjigje simpatike, shumë straight. kur nervoz s'un e bën, kur s'un e qet pi taktit. Ta lun koq, si të ngushtohet manja nis thot, a u don frëngjisht, anglisht, a gjermanisht? Po. Që trip e ka. Ama, Nuk ja kone fort, po. Shumë kone fort, ma. Se non stop. Një sak, një tash po vjen një sen tjetër që e kum Dembele për shembull i Parisit që hiç forcë se dua mo po Para man ka top të artë. Edhe që shtire këtë Dobo Mekano, atë që është i Bayernit. Dubo Mekano, po. A më sa është është. Obo Mekano. Ja, jetë e futë. Eh, Upa Mekano. Ubo Mekano? Upa Mekano. Upa Mekano. A e din që janë rritë me një mahallë qëta? Kush? Dembele dhe Ubo Mekano? Jo. Prej një mahallës vi. Një berberi ka qenë, tha? Një berberi ka qenë se ta. Dhe më thonë, janë rritë bashkë ata dy. Një gjaraj ka bosin e tha? Një gjaraj ka bosin e. Mahallës janë. Edhe që kanë bo qimat e nonës, kitë mahallën kanë thirë në stadion. Jo. Dhe më thonë, mahallën vjetër që në rritë këta, këti kanë thirë dhe këta e kanë pagu. Edhe berberin, ha? Edhe berberin. Edhe qarrojnë. Edhe gjaraj. Kejtë që aty se në atë aspekti që ku me di ku na bje mo me luta një kundër njëri tjetrin bashkë me në stadion. Ah, edhe ato në Paris. Edhe në Paris, edhe në rrit Paris, ata një kanë thirë kitë mahallën që aty. Ka, edhe ja ka vlejt, ma, para me no. Po, edhe far loja u kona, far lufte. Kjo. Ja ka thënë rroj, edhe atë që aty pak unë ka hinë lojë Dembeleja. Edhe a din për çka ka ma lojë mirë? Se e diskutuam pak atë që i ka hup futbollit pak ajo far që kjo më, u kon man definicioni i futbollit. I futbollit modern. Po. Non stop man, asnjëri nuk u mbrojt çaq. Non stop full all in veç të para, veç shumë bina dhe golla aty. Edhe shumë lojë të mirë kanë lojë e pashme me sy e kejt. Jo, po to, ekstrem u kon e jeshme. Super futboll. Edhe me Realin shumë a ka thye, se luftu ku man. Ja, që kjo kon pak ma e. Pak ma e, pak krahasueshme. Po. Jo, më ka thye, që të që kë fakt që thash, që ta dy që e kanë bu, më ka pëlqyer. A kyta? Po. A pe njema këto, e një, ky që e ka udhëheq, e, kush do bëhet milioner, ky Show Oscillation. Po, ky e Lusa, Po. Femija, Po. s'më bie emri, s'më kujtohet. Është e, Agani. A? Agani. Femi Agani. Po. A, dhe që ma rrës keme që të ha. A, dhe që që reagoj me dhe. Si e normal, ej, si e normal. Kush është Femi Agani? Më më vrasë. Ja, jepi pak. Femi Agani. Kush është Femi Agani? Shkrimtar. Në nxjerrë çto. Me Ja, dime veç e dita. Telefono publikun. Po, edhe që këtë thonë për shumë Isolation? Ai ka dek para det. Ha? Ai tjetri. Po, Blerimi. E kena pas që ti, po. Që ka palu, po qërë dhe shpëri sa. Ai ja ka palu kojna? Ardian Gjinit, kështë të thonë. Arianit Çaku. Qani, ma. Qani. Gjo, ma me... S'di ku e parë diku me qa u i famshëm qaj njeri me... Qa, Po. s'e ka mos pa. Edhe, Nëse për atë kohë ka pas atë emision interesant, s'ka pas asë emision provokuese. po, këtë në rregull. Po, tashti është edhe një emision në Shqipëni, është ky e njema në TikTok, ky portokallies, Cili? ky Loka. Fluk. Po, moderator që. Unë thash Loka, ti me fluk të gota. Jo. A di çfarë më te që u konë bëj emisioni i Shqipënisë që i shpaloshin çto farë Di që u konë si dy moderatorë aty e i shpaloshin këtë farë korrupsionin e për Shqipëni me kamerat mshefta që dilshin. Ja, s'pe njëfsha. Nëse, okay. Agron Loka, man. Po, Ky kryesori i portokallis, moderatori i portokallis edhe bëj kë humor shpesh. Po. E din? po. Sakt. Qysh duket? E ka një puqe që Pikën e luksit. Po, ose diçka A që. kështu formën? Pak i trash, i vjetër, ta pa kështu. Kur Edhe ka një, tash se di a konë veç i ftum aty, e ka emision, ama është edhe me një tjetër të portokallis. Po, me atë magjup, gjelu magjupin. Jo, Ai që karikaturon. nashta, nuk e Është di. i gat. Jo, i po është me mjekër, kështu pak, kryk pak në ngushtë e ka. Mos është polici më re? I gat, ja, jo. Ajo Vedati i Shqipnisë. Po bash Vedati i Shqipnisë. Edhe ato mi alshu një luks man ai qashtu si Vedati ngonë. Edhe man, në qatë emision u konë që ky Femi Agani i ftum. Edhe unë vesh si real e posh, man, edhe pse më interesaj me ime kështu, po e lash. Ja nis kështu, që kjo Agron Llaka i drejtohet Femisë edhe i thot, e pash një lajm, ko gjo kështu më brengosi, pak se kështu, më braktisi. Më brengosi. E dëgjova një farë studimi, thonë që deri në 2030-ën, në Prizren, do të arrijë numrin e 80% të popullit që do të quanin veten turk. Jo shqiptar. Deri në vitin 2030. Po, sipas statistikave, ka më shku numrin 80% të popullit, Ë? që i thojnë vetës, Turk. jo Kosovo, po turk. Edhe e tha man atin kështu, shpirti i djeke ka e thoj ke atin. A tha, të isha atin një koment nga ti si më brengosi të thënë drejt. Që ka kthy be man ky si një pidhnone i vërtet man. U hapën perdet për palimin e dhipit 2029, dhe i qa që e shkon. Po tha, shumë e vërtet tha. Të njëjtin problem na i kena pas kur thoshin për juve, jo grek, e jo ato, e jo këto. A beson vet na u brengos shumë për juve, edhe që ku na zunë edhe neve tash. Po, Cili qa be? me bo, tha, qështu është. A di be qysh met man si e dhim, A i Kosovës është e? që ky fëmija. Ah, u fal, po, të po të mente që i tjetri moderator që ty. Jo. Po dhe këto s'di që ta përmena, Po, që ta vish- vish- s'pat kur farë roli, po, man, që ti. A ja ka palu be, man, ekstrem fort. Edhe që të doshta me lidhë, pse be, man, shpesh e kena pas që tema, ma. Pse be e kom një farë menimi që këta të Shqipnisë, man, kanë qef me na kritiku në sene, që vet i bojnë edhe nuk i shohin. Na kritikojnë gjuhën, pi thëni fjalë dhe sërbisht e turqisht, a vet i përdori man greqisht e italisht. E sidomos kur po ta shesin si gramatik fjalëve italian, e që Po. vijnë për italishtës. Po ta shesin si gramatik, se çashtu duhet më thonë. Se këta të Shqipnisë, man, e shohin veten si shqiptar vërtet. Na jena shqiptar. Po, Ju jeni shqiptar në Ukrainës tjetër. Do të Okej. thonë ata llogaritën si alfa shqiptar, na jena Po. e tani vini ju tjerë. ani. E pse për kritikon të qëta tjerë sene që i bo vetë? Po se janë alfa shqiptar, man. A ju guxoni? Po guxojnë. A din, çështu, s'po them tash se është pak na sharom, po të nglo pak rana mo. E shohin veten si na jena shqiptar të vërtet. E ju, okej, edhe ju jeni shqiptar mo. Krahinë. Të krahinës, jemi një krahinës tjetër jeni. Na shpesh e kena thonë që thonë që ma shumë bojnë na mas tëmve se ata mas neve. Amo një kohësisht edhe për shembull Maqedonët ose shqiptarët Maqedonisë që janë ose që jetojnë në Prishevë ose kështu, shumë më shumë bojnë mas shqiptarët Kosovës se na që bojnë mas tëmve. Se na i llogaritmi ata si po janë shqiptarët e janë jashtë Kosovës. Po thua. Ja, ma shumë i respektojmë këta. Ata na respektojnë më shumë neve. Po thua. Po. A din, a të kujtohet për një laf që e kena, e kena pas një koleg të punës, atë patron rast me me të, o kun i Shkupit të kun, a i Tetovës nuk e di, i Tetovës nuk të kun. Edhe tash na bësh me laf për politikën në Kosovë që po ndodh e kështu e kështu, e vish ngojke, man, vish ngojke, vish ngojke, të ke. A një tha, dhe mirë që po keni këto probleme, po tha, po ju, a din, tha ju keni punë më mirë se na ju se e keni vetë shqiptar aty, që e kanë në dorë. Na po do të më hongër, që po vendos për shembull Maqedoni për neve tani. Po këto që na far gajle hajshme, ata i kishin pas ëndër mi pas të gajlet e tona. A mund e qëto fjalë mi thonë sigur ai që ti ka thonë. Jo. Po ti bajsh me ti. ti. Ja, s'mu Po ti e ke pe politikali, po ke pe qyre be, Politikali. qyre këtu ke ke mjegull be, ke po pardhën këtu. Po ti ishte qenë sa kushto i ke. Bora Prekoviqe. Që eu. I përgatit njeri për kamerë, man. E që kjo është që po thom, ata e shohin për me vetën pak ma të lartë. O man, po të kuptoj, po këtu një gabim në logjik be man, se ke tjetër muhabet kjo, na jena ma alfa, jo jeni ma beta, ku pe di unë. Qëtu kallzova i qartë, Po. alfa, beta. Tani? Meta. Ilir Meta. Femi Agani. Gama delta, man, mos luj koqe. Alfa, beta, gama delta. Okej, jo, se më harrush. E tani vina të tjera, po mos ti më thellit, s'po qela unë sot krejt. E, po më duke ma që gabim logjik me ma me kritiku sene që i bo ven. A din ti që është ti me gjujt bërlogin tokë. Edhe mi thonë dikojna pse pe gjun bërlogin tokë. Ku ki po është, no? Po mo, gjithë e shef gabimin e tjerëve ma mirë se sa tonë që bë. Po po rrina pe të bërlogi, ma. Po qysh mund ti me pa gabimin e tjetër kujna që pe gjun bërlogin ma gabim se ti që pe qet bërlogin Po tokë. te e arsyeton veten se s'pas ku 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 me gjuq tash këto. Po a, a i tjetri mund me shti në xhep, ai far pisi. Po dhe Ai ti që mund me pis. shti në xhep. Ja, po thu ti qështu. Po ti po, unë po them ti, po dikush e bën ashtu, mo ti po s'desh, se ha at ja lena se fajt, ty aty qysh njoh. Ti më pas bo që gjest, nuk e shef fajin të vetë vetja pse e gjujta në tokë, po ja lën fajin për shembull shish, po ja çiron pse s'po qesi kësaj sare ku më qitën. Po. A shef faj tek ta, deshte me gjip po s'pata, po shef. Edhe u krye. Ama se kritikoj më atë tjetër që është që pe gjun në tokë. Ti ja? Po te? Të pengon, ja ka nisë, ja ka nisë më plokë, aty të pengoj që sa është. Po jo me ma që e bëj vet. Po apet po rrina te bërlogi, se shumë shembull tamam. Qysh mund mu më pengu, mu që Okej. pe bën dikush? Ti si cigarxhi. A Ej, këshy, ej. veç pak. A këshy një me çdo herë ku i gjun çato të shpozore? Jo. Do të thotë gjun Ja, bash kështu. Si A di qysh apo jep? se fellçja? Ja, ne kush e me lokirën, man. Fu, tani. E pucat edhe tani i kjerë. Që me ke, një shok i jam, thoj ke, vesh ki dorën e librit. Ke. A ekspert, man. Kjo është për dirigjim. Kjo tjetra, fap, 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 fap. Sigur në një, a din ato man që janë kështu, me shtabë? Ej! Po, ato e lypin i farit, me dhe kjo, ai ekspert, fap, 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 fap. Ja po ti që bone, ti ja bone, si, me. Ja, man, s'shkojnë fitnessin. Po në ti bone. Edhe pse, a di që më ka met marak, man? Shake, shake, shake. Okej. Një, asi maqine, man, a din që është më ngrej kështu? Po. Që është si ati nënqimit, me drasa dhe me ujë që e ka A pas. ka atë sa u pa çiçe atë ti më. Bum po të boçe. E pse u konë që special? Se u konë e drunit, man. A i ke E pse do të me pa ujin që ty? Dry i drunit natyral. Tokët e gjysh që është më e vlefshme, man. Ama e ka një farë efekti, ma, kur ta shifsh ti, ti peshe me sytë tu që kur pe ngrejnë që ato, vup, po livri këtë ujin pe alla Po, po të. Jo të e qa, kej, t'jep vetë besim. Lesh të e bu, man. E, që e shumë pa çiçe. Sa me kushtu një qase? A u shtërën ti qase mas pari? Jo, është është për kësi për Ah, që të me kardio ma shumë. Kardio. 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 Kardio B. Cardi B. Hajde në këndin bosi, që ka dhe sen? Sot po puna 5, man. Kam e shkruaj njërin koment aty cigare. If. Hej, man, qa u bo tash një mod? Që të femra be që po donë, po bojnë, që të akollëre, man. Sa më të po reklam të mive, man. Ti po menon që ashtu. Ko është me? Po po dhe izin ato. Po menon që të të pantullat të mi nuk bojnë, na? Jo, man, edhe unë e kom menu që të sen. A, nështë për me, nështë lidhje s'kam. Asnjëri be s'kena lidhje, jo nashta, po lidhje s'kena asnjëri hiç. Po, prap menojna, ose menoj, që nuk janë të e kuptu man, që nuk janë të dhezë, po është tu, aty sa të pikshyrin sa herë u bo share, atin, Po? trekon që në Instagram, që të i kshyrin, a unë ka heq kjo ide, që mm u pëlqy. A nuk janë të e po merë man që po ja vëqojnë njëni tjetrit dikush, me thonë, qëri këto apet. Ose po na Këto e lojtë. be, man, ama... Është jam gabim, ama Shumë reklame loth, po të po nëse... çfarë ta dhe? Bëllë me akullore, sot e kom bo një tjetër plan, po të me dit, hajde me mu, edhe të të sot e kom bo një tjetër festan, edhe folin për ku, po, Apo kur gjë kjo apo ka herë që kjo puna e rima. Tash ti po të lumë kejt kejt, doli man. me rima. po edhe asë të lirima, ish qartë e mi agone që tash, Lirima. qysh? Lirima tha, kejt asi lirima. A, desha të thonë rima, Ani për shëndet e lirimi ma. lirimi, po më falë, ama desha të thonë rima. Ja man. Nuk i din po dhezin man. Po Po dhezin. Po vendi nati pak man, edhe qysh, A mua atë cilat reklama janë të ma thuj për momentin? E, djalit qumilit man. djali qumili, Ti je shumë e paragjykues, po, ama i ka do të fortë ka njerë man. po, se u lidh me ata që janë të fortë. Kush jo mëre, vetë me një s'di që e ka me një, me një koleg, s'di kush është ai, nuk e njoh. Veç nëse është ai atëherë ai gazum që i ka shti ma këto që ishte kënë. Ama s'pe di është ai, normal do të më kon ma i vjetër. Po s'pe di. Ama, o po shkon nëpër kompani ndryshme, po je një nëpër markete e sene. Pi bon ma në këtë do gjese ka një për me të forta, dorën zemër. Edhe pse e kom pas një farë menimi që është të e bo një humor e, baballarëve e cimës të lecit që nuk është me e kohës. Ama ka arrit në dokën me përshtat. Është dosha me thonë që pi bo do të forta. Po, Për ndryshe, man. Qëto rima, vëllai, s'pe di. e ma që të femrat, atë, edhe, Unë veç s'pe di, a po kanë për në mes sukses, a janë të menu që po kanë sukses. Po kanë, po qarkullojmë, a pe njohin njerëz tash, e vlen. A po thojnë njerëz që shumë të forta që do vazhdoni, a... Po jo po man, po vish aty është pa cringe, pa këta për çti cringe po përfitojnë tani. Vet fakti që na jemi të fol tash për çtë temë kanë dhejt man. Unë ka dorë ma një djalë, fitness bana e më duket. Bardhe më s'kofsha ka me pa teme. E, nuk e di që ka bu ma herë, po tash të më ka do një dy video. E kishë bo një video kundër Miran Ramadanit. Për Go Plusin a? Po, a e po, a? A pa të faj? Kush? Ky. Që djali, a? Po. Jo, ama më pëlqej qasja. Po të pëlqej edhe mu qasja se ja qëllojnë pik pak qëto. Po, ama e shumë letë mund me thonë që, okej, unë pe promovoj Go Plusin, nështë s'është i shëndetshëm, ama doza e bën helmin. Ti s'ki nevojë mi pi 7 copa në Po jo, fakt është ky se. Me pi një kur gjës Ai e tha pi perspektivës vet, që nuk i preferon pijet energjetike, apo çysh. Po ama e lidhi që se ai tha Miran Ramadani atje në Shqipëri ku ku kon ka thonë që e, janë të e prish tregun këta që po bëjnë reklam për gjithçka pa Edhe s'pe di çka është. Edhe s'pe din çka është. Po. E tani ky do të më thonë që ti pak si me mbi pesh, me promovu e, Go Plusin është koxha kontradiktor. Pe din çka është. Po. Nëse e pin shumë ç'të po. dukesh. Tani u çu këta çifti, ky çifti më pranvio që është ai e Mariani edhe ajo Pranvera. Edhe ata janë ku me një vend ku i kanë vesh do farë si thos me një farë maqinë, po, edhe që pikin ujë. Po. Edhe thot tani, që është dhatë vjam e kena, po, këtë vjam, që e qohet, këtë i hinë felle, dhe thot që absolutisht vjam nuk është e sene. Po vjen interesant që ka iniciativa, E këtina? Një ngucë tjerë, po. Jo, mos ka faj, man, se tash për shembull, veç e thonë këta, blini, bëni, promovo, ose promovojni sen, nuk do me thonë që është i mirë. Amo, është puna e influencerit që ajo. Po, be man, amo... Ai buk e ka që aton, reklamën e ka buk. Okay. Tash me nisë me zgjedhën, se me zgjedhë senet më tash. Po be, ma tash të po pak ma në minet gati që të sene. Po. A e din man që stup të këty njëherë, e kanë pas sponsor kryesor për shembull Birra Pejën. Po. Që të kitë familja Edhe edhe të gult para edhe bastore kanë pas man. Edhe Toto Sportin e kanë pas po. sponsor gjeneral. Edhe e lidh këtë Toto Sportin me birrat Pejës. Edhe kështu familje komplete degenerume. Edhe ajo u lidh me marketing. Po, më pare se. Atëherë s'ka thonë Jo, që ka një Atë nuk e kanë pas edhe shumë zonën me mu çu dikush me thonë diçka. E tash në kohën e internetit shumë lehtë, po është me ta bu me gilta. Po, mos e se kon se pe di që U kone Qa, e tash me thonë Nescafe, me thonë hey, po bona sponsori. S'u kon çudi, nuk u kon çudi bastor me reklamu, nuk u kon çudi birën Pejën. Bira Peja u kon sponsori kombëtar të Shqipërisë. A vjen? Bira Peja? Po. Kurbe. Kombëtar të Shqipërisë u kon bira Peja sponsor. Çe i të thonë? A po lidhesh? Jo, jo. Po lidhna, po. Që ka pas emrin be man, që ka luajt në Hoffenheim u kon Igli Tare. Beki Fetor u kon Mergim Movre. Po. A po që? Po. Ai bile pat bile bile ai pa thonë që nuk e veshi e, maicën e birës Pejës. Mm. Që ja qitën tani një Peja zero. U, vallaj. Bravo. Tash ma kopi. Që aty, e, që aty ka reague Peja shumë mirë. Shumë fort, po. Që? A ja të kujtohet ma këty neri në konto zero që kanë pas me shije të ananasit? Bo, të qia. Ketë ma kanë thy që ato, Ja, ko, të qia. edhe kanë pas kapoka mi qekë, që O ja, mu se kam pëlqy që ja të mira janë kona. E, unë e punoj për marketing, një për marketinga më të forta në Kosovë ka bërë Bira Peja. Po. Më të suksesshme që janë konë, se Bira Peja kur e patën marrë që kjo e, kompania gjermane për tokë janë konë, man. Edhe bash llomo konë firma e Pse Gjermani t'i kanë këthi këta? Tani Gjermani kanë shti, kanë shti parën, të tani e kanë nisë edhe me reklamë më marrë. E me reklamë të mirë, të hajrë të më marrë. E jo kësi palidhje, edhe e ndrun logon, e ndrun këtë dizajn, e ndrun... Ata shumë man, për shqiptari, po thomë, është një për bira më të njohura. Po, po është e mirë, valla, man. Unë e për vete e pi me qef. Zero. Po, po, zero, zero, po, ma që zero, ananasa në pina. E... Qa kishte thonë? Tash me tho, me na Nescafja, me thonë, hej, djem, po do na mi jo Po sponsorizu. më A muni- qysh jo? Qysh më qysh jo? Po mëre. Ja thoj që Nestle është, A Nestle? po Nescafe e Nestles Po është, man. më na më në Nescafe princit man. Ah, jo, jo, Nescafe të Nestles. Pa qia, be, o, pse na penolëm që ato? Po jo pse se nale. Po se nale man. Pse s'po investon ma në aksione? Kuna? Ë, tornve. Ja, Pse? s'ka nevojë man. Se është haram. Po, man, po ama e, ti nuk je të e nal as luftën as kurrgjë. Pse mos me përfitu në këto kriza që tjetër kush po vendos për ty, që ti me hek, me pas jetën më të vështirë. A tjetër kush me përfitu në miliarda. A po kam jetën e shtira? Po mund me pas më mirë. Po mund me pasën më të keq. Ama ajo apet po vazhdon. Po me vazhdu vazhdo man, ama a, a po du unë tash më konin një Çka i tu lyp, man? Po, be. Ja, që që ta. Tash që po thu ti, është shumë lehtë me menu që ashtu po nëse nali. Është edhe As po shumë ki, as po ki shumë qef është man me menim, pas, me është pas shumë menim shtëpinë. egoist. Ama as kishe pas qef me Okej, pas. tash një pyetje tjetër po ta bëj. Se se më duket se ke patë në diskurs ato që ka shuaj. Le më naj. Çka? Nëse po po më hipotetikisht. Që tash fole man me mikrofon. Nëse Po më hipotetikisht. Nëse e trus dykmën e kaltër, e ke dy dykme man, një e kuqe, një e kaltër. E kaltërta e trus edhe duhet më trusën për mi 50% të popullatës të njerëzimit që me pështue kejt njerëzimi. Po. Nëse trus të kuqen, pështon ti, në atë rastin që në boma pak se 50%, këta që kanë trus kuq, mbjetojnë ata të që kanë trus kaltër desin. Apo kupton që është tash? Nëse për mi 50% e bëjnë të kaltritën, pështon këtë njerëzimi. Po. E me sa do të kuqen? Po më parasysh nëse ajo po bjen nër 50, këta që kanë kuq mbjetojnë, këta që kanë trus kaltër desin. E pyetja është? Çka kishte Kaltritën. trusë? ma. Po ti me trus të kuqen, ti apet s'pedina. Po tani që të Allah fedin thash tash tani po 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 marr Mos e tash. ka një gabim një Jo, jo, një është gabim tamam, jo, jo, logjik man. Është sikur me te Matrixi man këto naton. Tash mendojsha nëse Petrusi edhe unë të kuqen, edhe po mbjetojnë me të kuq na kejt. Që kanë trus kuq më mbjetojnë, ti ki punë veç me egoista dhe me muta. E, e po po dhe që? Kështu që ma mi des si në nqim, se sa me jemi jetu. Ama ti edhe s'pe ki të garantuar ma kur nëse trus të Ama kuqen. është, e, unë tani të menua, pse pyetje kështu më pëlqej si pyetje, të menua ma gat safe që kishin trus për mi 50%. Të kuq. Kën. Kaltërtën. Po dhe. Se ti shumica e njerëzve kanë ja bab, non, motër, vlla, apo den fëmijë. Po dhe. E por hatër që asaj kete trusin të kaltërtën. Po ama ti për hatër të saj më në thonë hajde trusëm këtë kuqen. Po më A, qa, po është rreziku shumë më i madh me trus të kuqen man. Se s'pedina apo e bojnë kejt, apo e bojnë 50%. po de, ama është tani problemi që nëse trus të kuqen ti mbijeton safe. Ti tash e, edhe apo kuptoj qysh? Hmm. Zbesoj që mbizotron egoizmi. Asë ne. Qiro. Edhe një temë e kam pasë në diskurs për sportin aktual man. Që me krahasu para futbollin për shembull me krahasu para që ky para 50 vjetëve që ka ndryshue edhe me çka ka të bëjë që kjo kejt. Hë? Ço ta përmenja? Të gofa me loq të gëzemrës të Çka? gofa. Ha? Biznes me man? Jo, mo, tash për pa i garë tash me marr tash Pelin e viteve 50 60 që më konë. Me shti futbollin modern, a thon mbijeton a? Jo, Kur? jo. Ama s'ba mi ana shkalu man, se niveli u kon atëherë për kejt niveli, njëjtë, po sikur kuptoj, ama- niveli ama- tash apo është për shef kejt që shka njëjtë. hypën niveli përgjithësi Po ka që hypën tha man Ronaldo. shumë ka dorë për hujit Ronaldo. Me qyk zorët man me shku në Arabi, për shumë be ka egoizëm të madh man. E që kjo mu po ma hup, jo s'po ma hup, unë apet mu i me do respektin që e kam si sportist, me punë që kam rri, man, kit me punë i kam rri. Messi, talent, ky punë. Me eskalu, me egzageru krejt, që me eskalu, mu deeskalu komplet, që mu konë qaq egoist që gjithë qysh, me shku dikon ku ata para dite shesin spece, e mas dite lunë futboll, me këshyr, man, nejse, sa shma qashtu se... Këtë Evropën. Jo, ma, ku desha me I kam dalë, blok. shumë që në çfarë aspekti po menon lidhet që kjo keq që atë niveli i sportit ka hyp shumë më nalt. Niveli i të ngajtmes, niveli i shutit, niveli i sa po ngan, sa po ki kondicion. Atë keq ka hyp të nalt, man. Keq Tash është me me një qipa, man, në training. I vënojnë qipa në trup edhe këshyrin sa kanë Po gas, ti sa ma se u kanë. bu shumë po bu shumë profesional. Tash me këshyra Formula 1, po që shikon viteve 60 me krahasuar që me çtash ti u bu tepër profesional u bu. E këtu e po menoj, tash me marrë një shofer të viteve 60 të formulës, me shti që tash me një kert modern, s'son një gramo që ashtu mos. Atë shtypjet janë krejt tjera aty. E ku bu do me dalë? Po du me dalë që në çfarë aspektin, çka do dyn qysh mujti me hyp niveli i sportit dhe ku e ka kufini më. Po s'pi di, po s'kisha mujt me thonë veç për sport, man. Ti për gjithë çka mund me thonë. Për shembull, edhe shtëpijat janë maru me një standard tjetër para 50 vjetë, me një standard Ama tjetër është tash. po, ama ti çfarë man. Unë po du me thonë që gjithë çka nëse e këshyr Truni ashtu. është më i madh, truni ka, do të thonë hala kapacitet më rritën. A trupi i njerit e ka limitin më dikur, a vjen. E që ky limiti kur më rrihet po më intereson. Se tash për shembull do sene që i bën që tash ti para 20 vjet s'kishim mund me paramenuar. A betoni o pedhnone ma ky duron. Betoni e pedhone. I, s'pi di be, man. Po nashta u mrribe ma, man. A i ki pa tash ti, atëherë ki pas ma shumë lojtarë që kanë lujt ma gat. Kanë lujt ka 40 vjet. Tash ki shumë ma pak që lujnë Po, mos e ka 40 vjet futboll Ka profesional. niveli man. Po dhe, që ato, Atë tash ti një Ibrahimovic ta ka bo që tona maj, a e ke pa trupin man. Ai vetë thojke që çdo mëngjes çona me dhimt. Ka me pas pasojat anes, se është e harxhu trupin. Edhe ne ka harxhu me një kohë shumë të shkurtër dhe shumë të shpeshtë e ka harxhu. Unë po mendoj që man që ky puna e ushqimit man që ti po e koncentron ushqimin veç për çato që po ki nevojë ti. Ato sene tjera këtë pi hek. E ki punën e gjumit man që këtë njëherë shumë u anashkalu puna e gjumit tash. Tani, është sikur me bashë, man, këtu ne kanë gjujt do fara në për bare, kanë shpresu që del që aty një, del që aty një, del. Ata që u profesionalizu që po bëjmë me vija, e po koncentrojnë, tani për që aty po korë më shumë. Që është janë të menu edhe të trupi, që janë mos ta manipulu, po janë të pushiratën sa të mujnë që tash ti. E mu për ndërsa ku fujni që se. Vjen, man, ka marrë ai momenti që po thuti, ka marrë deri aty aty ta i veni ku s'ka mo, si ta jam holla që e ktheshëm kerrin për Bajram këtu një herë. Që aty ku si të GTA-ja, s'ki ku e qa ma Që aty kryet, man, edhe trupi njërit, kam i ardha ajo. Jera ta heke edhe ti mi qinonën, së një ka përcent. Tani po dalin to, man, a i ki po që po bujnë që tash. Me do farë ideja, me hyp motorit në kamion, e kamionit, me hyp, dy, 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 pika përcentelat, man. Sa e ka provu që atë se, man. Qia robat lujnë. Ose çfarë ideja pi kanë mi kry staga. Para në man loja sa e vjetër. Po, Hala po, të këshyr, me këshyr. Që edhe këto man, të këshyr alo mi janë nxjerr cikin. Qysh me kry alo ma. Cirilong i thonë asaj. E po, ama do sene jon prish, man. Tu ardhë tu bu, edhe knej tu ardhë sene tu i perfekcionizu, edhe tu i ardhë tu i bu mamut. Se për shembull lojat man këtu njerë kanë pas shumë ma shumë shyret se trejat. Pse? Po pse se, ja nuk e di pse, valla. As stereo s'pa se nuk e di pse. So i kena bu? So i kena bu që atë sa minuta po shkru? 43. 43. Pas ka vakt. Nëse. A nëse më shosh të ndo shpesh në për Instagram, man, ai ke po një tip i mdok di Anglisë, është man, që po shkon në për çtu. Bravo, ma qi. Ah, fati një ditë po e na qipë se man. Çino. Tash krop, krope, krope. Një tip man i Anglisë, më duket është dhe dele për çtu qytetet e mëdha të Evropës, edhe shkon i provokon man. Se lishi s'kan. Na falni. Është një tip i Anglisë, kështu thonë. Edhe del me një bodyguard man e shkon për çtu qytetet e mëdha të Evropës, si për shembull në Hamburg, Veneci, në Romë. Edhe shkon i provokon qëta junkies man edhe rrit me ta. Qysh me man. Mos o njoni man. Ke kamera, di që thotë, don't film me, don't film me. E, në Milano më duket një. Një afrikan me ngjyrë të zezë, i shef si dorës. Që do m'ja nguli ti që shënon në gërë. Ko, atë për që ato po dhua, Po, po, ai që ata del mi rrip kështu për qefa. Po, ma veç kam provokom pa Edhe unë po pas kam probleme një qësi. Në qendra e qytymve shkon rasët dhe kallzon Ashe qarë që ato filmu, ata i nervozon, se kom e di që ka shesin ata, e tani kapët me ta, man, edhe ashe aspekti që, ani, shkon qytetin tonë, kjo është qyteti jam, më vjen se, Edhe unë kom pas probleme një qësi, man. Qështu, e, gift, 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 ma lidh në dorë, tap, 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 ma, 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 Tu dosh me hejtë, nisë më mjek. Ej, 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 mani, mani. Shaj, ka e nona dhe pa ja 5 euro dhe ato për dy copa. Tu e nëzi kur e fup ma në zonë një zeqë, man. Ua ti, ej. Edhe nisa me rrit zonin, kur e rrita zonin tani ma, edhe mos me bot madhe, mos me ra në sy, me shku te tjetri, me janë ngul tjetri. Po, shëro, ku është? E, në Milano. Për me? Po, valla. Plot ka aty, plot ka, qështu me që te, telat, ngjyra, ngjyra, të lidha. E njoni që është me muzikë, po këta hojnat, që i përcjell, o man, vinë, mos kofsha gabim janë ashkali. Është një grup, man, ka 5 veta, edhe e këshyrin e gjenjë që është pak ma si trollan, si, Si ma të- spedin, si aty, u si pjellin darsëm që Ne thoj. farë ta ka hyti. Po. Edhe veç qysh opet tu hec, man, veç kur ti të shtin 5 veta në mes. Edhe fap njonin qaf, fap tap tap njonit i bie të fik që aty, man. A din që qatë rol e ka, ajo është i pari, edhe e ka rolin. O, është i mu trashë. Po, po i trashë, man. Rrotullos ti që baba, din. Edhe këta e shpartallojnë kejt, man. E njoni është i përcjell që ta. E tani i gjuhë me ngjyrë. Për me ditë kush janë. Ha? Për me ditën tani kush. Po dhe atë me ra, me ra në sy e me pa e me ike mu tranu këta. Qia be, Se man, zakonisht që ta janë, që ta ashkali pi bëjnë që sene. Jo be ka dhe tjetë. A zazak. Po, jo, jo. Jo se në varet, që duhet personi, edhe çka bën. Që për shembull kjo Margot Robbie man te Fokusi, Po. vjedh Pednonski. A, se që no, ma, ajo, ajo vjedh këtë të nivel. Ajo, ajo, A, thu, ta asaj ma- thu bile, ajo të vjedh thu faleminderit. Edhe ja jep edhe një orë tjetër. Po, merre qëton, Margot Robbie ta ungsha, bëthën ta ungsha. Mo, mo. Po. E, që kem të bëth, aman, dje, ka një moment apet, që ta qova dhe tyje, që ke si momenti, okej, për zot u kryu interneti. Boll mo. Boll internet për zot. A, po be man. Kon. Që ata be man që të kalzë ke, ata i qifti peder që ke. Ka, ka, o, a beson tri herë më kthy man, me ditë, Që po shkon ama fjalë? qove ti, jo, jo, Ja. ama qove ti man. Ku kari ty dolën në thëp aty pederat. Nuk pe di man, veç kur edhe të ngue, që shtë ke be shakalaka, që të ke diçka qimës, diçka që të ke. Mushelakot. Mushalakot, po. Thike, para më man, ka dole aty me frajerin e vet, ka mirë dhe thike, hej, qëre, nëse e keni atë problemi, kur shakalat një ka pak. Mos që- me, e, mos me ardh era, që Jo, të man, erës, man. Mos, jo, mos me pasën peanut butter, banane, e kam një zgjidhje. Qysh me lo pjeshkën. Qysh me la pjeshkën, se unë jam ai që kam qef me shti bananën Po, pjeshkë. unë jam sot hyrsje, qysh të Po, ke? thë, unë thë, Unë jam Marsi. Po, unë jam Unë e Marsi, marr, unë pas. do na me pastru pjeshkën. Unë do të me pastru pjeshkën. Kështu që, jo kisha preferue, edhe që kur nxor do sofata, trap atë, ta çto i Një javë dit, Një ka javë peso dit. pa nditje, ka edhe pesë va po ditë, shpërlash. shpërlash krejt. Krejt ta hek për mrene. A, dhe Edhe tha, kthej aty për mas. Edhe, po. kallzoj sa mirë është kur është krejt e shpërlane. Mm. A, kështu bëj ke. Po, ua, gabim zeza. O, U man. shkove, o vlla, A, po çka. vish, desha më, ja, ja, që të pja që e ti ti. Inshallah, ma, për javën tjetër, e she ëndrrën na kallzon. Inshallah, jo. Vish kallzon tani a je Marsi a dhënësi? Po që ti të Punë Mars a punë dhënës? Unë, unë, se që tash thom që thom, jep, se, në dhënë jam gjithë. E qa thu man ty tani? E, po që Me dal me peanut butter? të, oh. Po nejse Vesh pak, a je për shembull, ta bojna Vesh mo pak, tash vesh pak në pak, vesh fund. pak. Se A je tash- asi tipi, shkurt të mbytje. Hipotetikisht. Po, Je puna te puna. Po. A je asi tipi, se s'ka të bëj ka kurrgjë me seks kjo Po, pyetje po. që po ta bëj. le ke pshën top. Jo, jo, ka po s'ka direkt. A je asi tipi man që kur e din që mund më kori sen i gërditshëm që të vje marrë prej vetvetes, a e ignoron, a e analizon man? Jo, e Për shembull, e e- ki, e ki ndjenjën që po më doket, kom pak peanut butter. Tash, A e këshyr man, Po. a e ignoron. Je, e këshyre. Ki qef me ditë sa më të bo puna. Kom qef. Ko, Po, Man. Qa dhu me bo një copë kalamoti? Vesh pak më man. Ti dush me krahasuar si sikur ato me atë shqipkën që është nule, që ato me ditë sa turja pastër. Po në është sa nevoje me ditë me ma... Sens më të nudhe. Ko. E kështu me ndamar sa E ki një me vozita një. Edhe tani man, a i kontrollon të të katër damart, a është jonin? Ja, të katër të të më kështu mirë. man. Ti kisha pas katër. E kam një atere të vogël që atë. Do pëlpeq, të bardh, i kish do këto si luminil. Ku, A o jo, po ma kam që mi analizu. Si, të kom po si O man, injoroj, jo, Jo, më be, man, mirë me është mirë detajet pa ditë, man. nevojshme. Jo be, çdo detaj është i nevojshëm. O man, po s'ka të bëja kur gjë me ty. Apo kupton? Se është peanut butter e huj, nuk e jotja. Po ti pe din qa gjone se hen që saj pune. Po na shta ke pshtu be, man. Okej, man, pyetja tjetër, man. Nëse Pse po don me ditë gjithë Ky qysh a ke tipi- pshtu ajo? Që masi që ky tipi dul edhe e kallzon një problem që e kanë kejt. Ah, Hane do kon që kjo çto Kejt man. pedela, man. Jo po, ma, shumë problem i ron ka kon që kjo. Pa i gore kom që tash ti. Të mund të dhepsha. Po, për me po që shpja ka thype man. Ani, kur shef as e filma, as e porno gay, atë. Atë pi, as e pi punës, pi spanjë, Fa putalla ki je? Pa lidhje. Hiq pa u lama, që ti tapa tapa, din. Që rrene me ma, që që nore. S'ka po s'po e man ajo gonja që i thotë Ragipit. More kloshori karit. Ja, bëre. O, besi, Besnik, besi. besi. O, krinë nga zonjirë këta shtipsha. Ku... Sot kam qeshur pak si shumë. Po më thellë gjuhës. Jo, na si pyetje man që në me i bën, thot, qysh. E kobe ma, nashtë man e kobe një arsye pse s'bën atë. Po, po, dhe që të me me, po, po e ka vetë. S'ko ka marrë për çështë. Pse se qesu në një produkt man? E veç pak Që është i hollë si injeksia e plastika, jo gjilpona, plastika, si çadër man, efekti i çadrës. E shtin çadrën edhe tani aty mrena. Puf, çelet. Edhe tani të kapet kështu edhe kur ta mshesh apet këtë e mbledh ato. Si të grebulës. Po. A tani të E shtish. E tani te analizoj. Hej man, e kum pa, se i be ma të cilë film është. Për më që ta tipa që në pedera, Sharot. man të dosh me i në burg, se e thejnë rrojq aty. Jo, be. Ku po vallai. Tash njëri, të cilë film do kome, man, më duket të kon të Monsters. Një që këtë të seria të Netflix i ka pas Monsters. Edhe më së konë që ke e fundit, et, se di që pa të emrin, Ed Hardy. et Hardy, bravo. Edhe një luan këtu, Ti po të të ishën erë Ed Hardy. Po, për një majice ka pas një. Ed Hardy, a? Po, man. Me sprinka. Po, man. Ko ku punu në furman, më fal. U kon njoni man ka vesh marak i ka pas të si majica Ed Hardy. Në puni vesh, ke para me man. Nuk e ki rren. Furra, ai bash, vesh me pjekje u marrë. Që ati ja vata zonë tani, venin e punës, që ja ai 20 vjet aty të punu. Uf, ama Ed Hardy që janë. Ama majicat Ed Hardy, man, edhe kur pat u njerë në fund të furrës, me fshi, me ato, kur ti pat në dorë, me man, tangat. U, thash, tu, Ja be farti të rrej. Pasha Rotman e ka pas emnin Evald. E ata shqiptarë që kam punu aty i thoshin Evagj. Thash ati gjena, thash, o, thash, shko kështu dhe thash Evagjit me po që i kanë zirë tangat. Tu be man, se be man, ta, Pasha Rot po man. Po man, që të që njerëz të bëllë aty në furë, man, aty. Po hek hiq be? Njerëz në luk bëllë, si shka ka shku. Qia, be, no. Po, të kësha me dashtë, as që thonë e tardi. Të e tardi. Po, man, edhe njoni, para mënoj, as si psikopati, man, ka dash me hi në burg, edhe kishë bo si cica, man, taman, kështu, kishti, si implantate mrena, ato po kurva më e fort në burg, atë, man, zë të pagu për me qia, të. Qka ma naj mja nis? A për me, ato i bo doggy style, ato i kanë se ke kamera, ato i Suka, a i rusi. Që veshët si femën, e nisi mi këcy cica. Që kapën rrenë me grushta, man. Ti këceshi cica. Shumë ka është të i kundërshtari vetë ma që s'ja fut me kishët. Le që jam ma vetën e nonës. E çka ban? Ky që ka shku në borxh ashtu, masi ti kryen ato punë të veta me t'janis. Mi prek moj. Nejse, që ja robët. E ndrojmë temë. Ufa. Qëtu nga dhim, sa u bërën be? 5 tamam. A ki dhe nejse? Jo, që kua? Për me ka që kere, sot jom qelë, a pe pak si shumë? Po i kena kry senet tona obligatore. Për mot kena fol, Po. për qenë, për porno. A, o, ceni më të fortë që ta konë që fund, fundit të konë që me qenë që të ulli që ka dheshe. Compilation. Compilation qenë të ulli. Qenë të ulli. A ka se më të fortë Ma i forti më lloj qenë braneke, man. Ja be, qaj me frymë kej fort. Kja mit në po dhe Tornado për mas. Ai nuk Ai, ja doj. Ja, pa ulli nuk i mrena. Kete shtike frymë. A u që man qenë nuk e kanë problem, për shembull u mullim publik. Po pse be man qenin guxon mu dhi në rrugë që aty në njerëz gjobe man? Pse be? Po ju be edhe kjo është një farë perceptimi që veç se pranojna. Nëse do më krahasu Qa me ka qenë, lidhje? po dhi, pra çfarë Po s'o puna mu krahasu me qenë, po ku a problemi, a pse be me plas, me të plas shpirti man që s'un e bon mutin dikun, veç mu nalë be dhe me bu, O man, e hek me kese. Mos, a, a thëshë më rëti që të para 3-4 epizoda, ja që nuk të t'i ndis në rrugë po dhe ishin. Po ti kur po psoj shumë man, i do të mi marrë sen pak ma Veç më ka sa vershin. A ne mo këpja fusin në ujë, man. Ka të falë lumin, veç po një truni po kopë, man. A se loj, man. Pa që ti Me si veç në ato kulet. Po, ta po dhe hecin apet. Qysh nuk kuhëm, be, man? Po që be man, para, vish para mnotin ja si femnë 50 vjet man, e, e majt e vesh zot nëse punon zotnike të thu, e punon në zyre, edhe rrugës që të jesë me taka e ka kry urarin dhe, ha, oh, barki. Mm -hmm. Tuk, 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 shkon që të me një qosh, fërti desh edhe ulit edhe i jep zon. A, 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 ku? Që të ku që... As nuk e këshyru kush. Ku, ku a problemi, man? Po dhoj ma, let, ma miri kështu pos punë. Jo, po si Na që njerëz, ka problemi, jo, shumë po ngurromi, o man, ton t'jem, s'po më marru. Shumë se normal. Që thotë Zoj, a e po që ajo shqiptare që e kish një pozitë nalë diçka, ish abuzu për ngacmim seksual prej një të indis, man. U familjen. Bash u familje, U man. fliqonin e nonës, ja qifsha. Amo ish dalë në rrën, se ja kish futa e veç. Amo kish u abuzoj ke që kjo A pet ja qifsha fliqonin e nonës, vesh menja që i ka shku. Jo më ka të marrë natë vëllai. Ku i gjeti bash indis? Po, të fleq, man. Naj, naj, naj shtin. Jo, ajo do ke pak si kër ky e, McQuaid e Family Guy ai ai indiani. Giggity giggity. A, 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 a këta janë humorista? Këta bon, man, që atë jenë për humor veç? Nëse e, merr pak e natë, se thosha, den, është sikur me çatan që pata thonën, ai tipi që e ka pa ditë mësuesin e vet të edukatës fizike që e ka ngacmu seksualisht. U ngacmom qia no vetëm Fa kejt. po dalleve. Bash far bodalle de. Ose di normal, nuk po thom, ai, ai, ajo ku një si hajvani që kur si kam shumë me dorë. Me çka i kam shuaj? Hiq. Me komi kam shumë. Po mani na kon. Ma kujto. Kom pas një shok man. Ai ka këshy porno man. Dy vjet ka këshy porno, a kur s'kam shu kamet. Se se ka ditën. Me orë ka këshy porno të i plas ko që ke. Këtë mos e prekën. Desa ka Tu i rreh si zemra. Gu, Po ma tu i rreh ma atë. Vish kështu ke ka gjysua. Allo! Desa i dhimshin koqe dhe na kapet. Ja, be man. Ha. Desa i ka kallzu dikush që o pshoj. O ma po ta theke. Po që aty o qëllimi, o kali. Ai të menu që kam mësu diçka? Ka luj këtë njeri. Ja, be man. Që ty be man, hiq hiq, natën. Po natën Ma i po ka bojna ndodhur. mot që tash ti në fund. O, po, jo pyetje vjen pe me, ma se s'm ka ndodhur kurrë. Po. Në kohën e pubertetit, kum një që në gjuman, po që përthejshe, Po. atë ka ndodhur me. Po more. Kurrë hiq. Për me, a, se, Ju vëlloj. për me kia. Kur, kur më ka dhu një dos për herë të parë, tha, kur jam qu, tha, më kish lak pijama dhe i ka. Qka u po, bu? Ke me kalzu, s'ka di që u po. Është e po hundra, është për të Kare, a kom hongra për natë, një mly me majoneza, jom pi. Se ke pa marrë majonezit, kur të rënë pak orë, botë të i dukshme edhe mizlon. Tu më se ditë më za majonez i vjetër. Ja, tha, më kish pas ide i ka. Ja, man, është. Qef kom bile me ndodhën. Pa i gore kom. Ti, ajo kur ndodh, ti e shef në ondë është pedira, është pedira, pedira. Qeve, man, na u dashtën e sa të epizodet që kjo, nëse nuk ka bëjë është e 69-ta, 69 epizoda mu dashtën me të bo edhe ty peder. Që Qef, më shumë, qef, bravo. Jo, man, pa i gore tash e kom. Nëse ndodh që atën, aja ndodh gjatë aktit. Edhe është se për më pas bohet. Po, a? Është shumë ndjenjë e fortë është. No, ja, të shkret bosha, më çfarë. po. Hajde. Po valla. E po qaj dhe po du me thonë qaj. Ama kjo ndodh zakonisht kur një me ke pas shumë presion që aty. Po dhe po si qaj që pas ka këshyrë pa. Ai natën ka ndodh, s'ka thonë se s'ka ndodh, ama ai vetë se ka. Ai se ka pas kontroll. Po, ama ai Ai se ka pas dorë Ai joystick. kom psikopat man. Ai u kon mana si që. A di fëmijëve që ai japin joysticki pa kabëll hiç. Po ashtu se është pa lidhje që. O, sa fort ti të e bo, e vjen. Ku, ku. Ai ka pas man problemi kon te ai që e ka ngu vllavin e vet madhe shumë. Ai ja ka lyt koçën, ja u kon vet hajvan, s'pe di. Ty i kallzu, se alo se më sigurt aty man. Ty i kallzu atina, a di kur del femra, po. Kur ta kanë edhe moshkë edhe femra një piercing këtu, e kur bojnë ato kling, e që atë. Kur të marrin spoj që të... Tu të me bo të tuk tuk, edhe që të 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 man. A na e ngojshme, thushme, tu shku në shtëpi. Ja, po, ja fuq. Tu t'ja e petën. E para më të i dhonë zorë, man, mi prej nga do mund të bo mot. Mot pe ketë. Qjaro. E që aty nuk është as muskli sfingit fungit, së në mekanizmi sfingit fungit i bje. Aty mot, man, e ban kejt. Po. Qështu? As po të nejse nej flish lak tjetër. Si shlak tjetër. Edhe po, edhe një sen më ka pëlqy man. Te pederat. Jo, kësa ere, që kem të bëtha, që janë do si vinës ma që e mshetë. Ato janë anal mutusa. Ke po ma dhej qatë forme për kanë, a një asi Edel Steel, e përde kështu, që kështë kjo latë. atë. Po ai po atje ma në Amsterdam, çfarë? Arsene. Nice, e. Ato të lidhra me grebull. Po që aty ma thej se kom një një keq që me ditë që bën, a kur ta nxjerr bën. A bën. Që kjo më interesant. Edhe tani e këshyr, man, apo? E analizën. Se dritë. E kthen dritë si peshiqe. Ja, va, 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 va. va. Diçka me kësine me karbohidrate si pas ke po të mirë. Edhe më kishte interesu për shembull, a mund më por, man. Qysh? A mund më por kur ta kisha atë? Mund me dalë goksi, man. Sa të re kini problem të madh. Ta në meno. Mi goksu di gëra me të rejra motë. Ko. Edhe i thu, jo, se veç ato e kom bëllë, pasha zoti. A për ma, se të a merr. për mas vjen një rakip, nga femini. Po, man. Jo, për më A- të... A Më kishte interesu, man. më kishte interesu një me, a kish bën herë kru... Pum! Me ro dikun ka televizor të si këtë. Po, pao. Jo, për me, më me bë kontest me qëtën, me hongër pasul, edhe tani me shti që atë mbëllë dhe me kryer sa larg për gjumë. Po, man. Edhe din do, man, me një top të ping-pongit, i qërën të pësija në për tokë edhe nisin. Tong, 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 tong. Ja kinezi, man. Ka dhe janë ideja ati kinezi, ati që po pordha, që me pordha po shotën. Po, Ai man e merr të të dhe gjun. Piu, toj, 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 toj. Çaj ta bon. E ç'të sen më intereson man. A është presioni çaq i nalt? Jo, është miqë që e kisha thot Tellsi Sajnit. Po? A e njeh? Po. E, Që po me Antonio mos. Ja, ja, se di, që futa. Antonio ka. Hey, faleminderit shumë. Sa u bënë? Një ore. Ja, ka përcjellë vetë. Pas ka razili. Hajde. Qështu? Ku së ndëruar, ishte super kënaqësi, nëse ti u pshurëm do këta. Ja, Jo. shumë chill. A e bëna një të fortë, man. Hajde. Për në me. Për vilëm këta. Kështu, no? A qysh? Çu çu, çu pak çu çu. Tash je gati. O, s'ke S'ke keqe, s'ke keqe, e mirë ke. Hajde. Pijace. Qka po dojm, na po thojm, e qka stojnë as thojm, edhe me na shoju dojm.